Ritakohemi, nderuar koleg deputet, për të vijuar me rendin e ditës sotme, ku pika e tretë dhe e fundit është raporti vjetor i KLSH-s për vitin 2023. Relatore kemi zonjën Eni Zaki, ndërkohë kemi tëftuarit, kemi kryetarin Arben Sheun, kemi drejtorin e përgjithshëm Mariola Lanaj, kemi sekretaren e përgjithshme Valbona Gaxha. Ha? Valbona Gaxha? Po, okay. Valbona Gaxha, shumë po. Kemi drejtorin e departamentit auditit buxhetit të shtetit, Gjovalin Preçin, po. Kemi drejtorin e departamentit të auditimit të institucioneve qendrore, Qeram Cibaku, po. Kemi drejtori departamentit auditimit vetë qeverisjes vendore, Joana Troqe, po. Kemi drejtorin e drejtorisë juridike, Bledar Mustafarajin, kryeauditusin, Clarence Gjaferaj, krye audituese Brunilda Zenelin, krye auditues Aulend Guri dhe ekspertin Besnik Bare. Atëre duke i uruar misardhjen kontrollit të lartë shtetit me një ekip të plot, më lejoni ta përshëndes veçanërisht zotin Besnik Bare, me cilin kemi qenë koleg për një kohë të gjatë, pjesë të betejave përbashkëta, një njeri që ka lënë një emër dhe në kujtesën tonë do mbahet mend si një deputet edhe luftarak, edhe i përgatitur me betejë dhe me kauza. Kënaqësi të shoh zoti Baraj në komision. Gjithsesi edhe një herë mirë se erdhët. Qen kryetherës, nderuar koleg deputet, dua të them dy fjalë. Ka pasur opinione, ka pasur mbarove, zoti Gjini mbaruat. Të intereson ty, do më thonë, i interesuar, se di që ke një interes të veçantë për të ndjekur. Zoti Dodat, lutem. Ka pasur opinione, ka pasur komente në lidhje me këtë dëgjes, është e shumë pritur, për hirë të vërtetës. Doja falenderoja kontrollin e lartë shtetit për përgjigjet e dhëna të detajuara. Desha të falenderoj dhe pjesën e kolegëve deputet që kanë kontribuar me pyetje. Seanca është e shumë pritur, në fakt, transmetohet online, si që bëjmë zakonisht me të gjitha institucionet e pallavra, por desha të siguroj që në kryetherës që nuk kanë ndodhur ndonjë veçantë, thjesht, vetëm, kësaj here, ka një, po themi, si kundër ndodhi dhe me një institucion tjetër për një çështje specifike, një përgatitje dhe një konsulencë të zgjeruar të antarëve të nderuar të komisionit, dhe jemi këtu thjesht dhe vetëm për të ushtruar detyrën dhe përgjegjësinë tonë të çliruar nga çdo lloj paragjykimi apo thashë themi mediatik. E bëj këtë sqarim se lexova dhe kam lexuar disa komente në lidhje me këtë dëgjes, si kundër kemi dëgjuar edhe komente për hirë vërtetës kur diskutohet çështja e mikrokredis, por besoj se do të hapim një kapitull të ri në marrëdhëniet e parlamentit me kontrollin e lartë të shtetit. Ç'a dua të them me këtë? Bashkë me disa punojës të nderuar të kontrollit lartë shtetit, bëm një vizitë
në National Audit Office në Angli. Për mua është shumë e vlefshme, shumë iluminuese. Na duhet pranojmë kryet herës që kemi nevojë për eksperienca dhe National Audit Office hyn tek institucionet, cilat meritojnë të studiohen, meritojnë të bashkëpunohet. Dhe besoj kemi vendosur një ur komunikimi, cilin e kemi vijuar dhe mëtej. Shpresoj që të gjithë kolegët deputet të kenë materialet shumë interesante të National Audit Office, që na vendosën dispozicion gjatë vizitës tonë atje, por edhe më pas. Kemi që farë mësojmë ne si deputet, nga puna e kolegëve tanë në Angli, po jo vetëm, kanë që mësojnë edhe punojësit e këllëshës, në ndërko që meriton një falenderim dhe qantë edhe National Democratic Institution, Instituti Demokrat Amerikan, i cili gjatë gjithë kësaj periudhe kanë mbështetur edhe idenë e ngritjes së një nën komisioni, që besoj brenda korrikut do të realizohet sipas përbërjes që kemi dakordsuar apo jo Sorin. Por dua të falenderoj veçanërisht Institutin Demokrat Amerikan që na ka vënë dispozicion materiale, që na ka vënë dispozicion edhe ekspert, tre prej cilëve i kemi kontaktuar, kanë qenë kontakt me Kontrollin e Lartë të Shtetit, kanë qenë kontakt me Komisionin, do të vijojnë për të asistuar ngritjen e një komisioni i cili do të ngrej raportin e kuvendit në një nivel të ri. Vizita, thash, do të ftoja gjithë kolegët deputet që t'i hedhin një sy materialeve të prezentuar nga National Audit Office, pra zyra kombëtare auditimit në Angli, ku shpjegojnë punën e tyre, shpjegojnë prezantimet e tyre, dhe një raport shumë të ngushtë midis dy institucioneve, Parlamentit dhe Këllëshës. Për hirë vërtetës, nuk e kemi pasur një marrëdhënie të tillë, do duhet ta ndërtojmë një marrëdhënie të tillë. Kemi thënë dhe me disa prej institucioneve nuk jemi mjaftuar me dëgjesat një vjetore, por janë organizuar edhe takime formale dhe informale, kanë ndodhur me Bankën e Shqipërisë, kanë ndodhur me Autoritetin e Konkurrencës, kemi pas dëgjesat të veçanta për çështje specifike, dhe të njëjtën gjë do ta bëjmë, dhe unë kam besimin e plot, ndonë se erës tjetër nuk e miratum komisionin me bashkëkryetarë si kundër kishim rënë dakord, do të aprovojmë në seancën e radhës, por shumë rëndësishme të kuptojmë që ai nuk duhet të jetë një komision, po themi, që operoj mbi baza partizanshipi, partizane. Është një komision, nderuar kolegë deputet, që duhet operoj mbi një frym debati, por jo politik. Sepse çështjet janë shumë interesante dhe e tillë është eksperienca e shumë vendeve, e tillë është eksperienca cilën na sugjerojnë edhe partnerët tanë. Në ndërkohë, kemi patur takime edhe me përfaqësues të bashkë me disa kolegë të mi, me përfaqësues të institucioneve të ndryshme që kanë mbështetur në kohë të ndryshme Kontrollin e Lartë të Shtetit. Duhet përmend këtu takimin shumë interesant me Sigmën. Ndaj jemi në një proces, do thoja, shumë interesant për të ngritur raportin e Parlamentit me Kontrollin e Lartë të Shtetit në një nivel të ri, po themi bashkëpunimi, nga i cili ato që duhet përfitojnë, duhet jenë qytetarët e Shqipërisë. Atëherë, e filloj e pash dorën, do t'a japë fjallën, lutëm. Atëherë, për para se të
Procedura është do të japim fjalën kryetarit të kontrollit të lartë shtetit. Pastaj si rregull fjalën e merr relatoria nëse është gati, nëse nuk është gati mund të vijoj me seancën e pyetjeve. Propozimi është që kontrolli i lartë shtetit janë drejtuar një numër i konsiderueshëm pyetjesh dhe raporti i vënë në dispozicion është voluminos dhe i detajuar. Ndërkohë që ka kolegë të cilët nuk kanë drejtuar pyetje paraprake me shkrim, ka qenë një kërkesë ime në fakt që një pjesë e pyetjeve ose kushdo ti depozitonte me shkrim në mënyrë që t'i japim mundësinë dhe kohën e mjaftueshme kontrolli i lartë shtetit përgatisë pyetjet. Erët e tjera janë përgatitur edhe për pyetje të vështira, kështu që mos keni merak pra doja t'ju bëja me dije që një pjesë të pyetjeve të kolegëve i është dhënë përgjigje. Dhe e mira ishte që do të donim të mbasi të analizonit, të mos bijem në përsëritjet dhe të bëjmë seancën sa më, po themi, eficiente dhe efikase për gjithë ne. Por, nga anë tjetër, ka kolegë deputet që kanë pyetje dhe ne sot do të anisim me pyetjet verbale, ndërkohë që deputetet e mora vesh pra më ngritë dorën për të të lutën për... dhe do të anisim me pyetjet verbale ose me kolegët që kanë gjëra për të sqaruar me pyetjet që kanë bërë. Dhe pastaj duke parë dhe duke bërë. Ka kërkuar fjalën për procedurë zoti Spahu përpara dhe pastaj zoti Mziu. Nëse ka njëri tjetër përpara se të jam fjalën kryetarit kontrollit të lartë shtetit. Po, faleminderit zoti kryetar. Po, zoti Spahu. Ne sot kemi shqyrtimin e raportit vjetor punës kontrollit të lartë shtetit. Edhe ju zot në goje edhe një iniciativë të ndërmarrë për të përmirësuar atë metodikën e raportimit të këtij institucioni në kuvendin e Shqipërisë. Jam plotësisht dakord që të futen gjëra të reja, të përmirësohen marrëdhëniet me institucionet e pavarura, cilat raportojnë në Komisionin e Ekonomisë, por më duket jo e përshtatshme që sa kohë që ne nuk kemi konkluduar mbi këto metodika, mbi institucionet që do ngrejmë, të mund të apërzihem me raportin vjetor të kontrollit lartë të shtetit. Ne kemi një kohë gjatë që diskutojmë për të herë midis nesh, herë në ambientet të mbyllur, apo them, me grupe më të kufizuara, dhe më duket që ende nuk kemi arritur në konkluzionin se si duhet të procedojmë në ardhmen. Dihet që kuvendi i Shqipërisë ende nuk ka marrë vendim për këtë. Për krijimin e nën komisionit. S'ka marrë vendim. Madje ju thatë që ky komision nuk do të jetë politik, por në fakt nga propozimi i bërë në tentativën tuaj vëre një lëvizje tipike politike. Pasi institucionet që ju i referoheni dhe që marim eksperiencë kam propozuar që ky nën komision të kryesohet nga opozita, ju ditën që do votohej e nxorët me bashkëkryetar. Pse? Eksaktësisht për të ushtruar influencën politike. O, ti mund të biesh dakord me një person, prandaj po them unë që ju edhe kur bëni debate, i bëni edhe në ambjente të mbyllura. Nuk më duhet fare, nuk më duhet. Edhe mua më kanë thënë që t'jem pjesat i këto misioni, pa më marrë mendim. Në një kohë që kam pasur rezerva shumë të mëdha, që në takim në parë që kemi bërë me NDI-në. Se këtu nuk më duket që problemë është mungesa në komisioneve.
këtu problemi është të pranohet qoftë edhe pak nga ato që kontrolli i shtetit e vinëndon. Dhe ka një, nuk po hyj tani në për raportet, s'po e filloj me inceneratorin e të mbaroj me dregjin e të birin që ka me vite që janë evidentum nga kontrolli i shtetit, por nuk ka pasur vullnet politik që këto praktika negative, kaq negative dhe kaq kushtueshme për buxhetin e shtetit të ndërpriten. Pra nuk është çështje nën komisioni që po bën punë të mirë apo nuk po bën punë të mirë kontrolli i shtetit. Kontrolli i shtetit po bën punë shumë të mirë. Por nuk ka dëshirë nga ekzekutivi që të pranoj dhe të ballafaqohet me rezultatet që evidenton kontrolli i shtetit. Kështu që pa mbyllur ne këtë midis nesh, nuk duket e udhës që ne sot përzihem raportin vjetor të kontrollit të shtetit me një çështje kaq të rëndësishme që ende kemi paqartësira dhe ende s'kemi marrë vendim. Kështu që doju sugjeronja hiqini qoftë edhe për dukje nëse qëllimi i përzierjes së këtyre dy çështjeve është kjo, lutem hiqini dhe të vazhdojmë siç kemi vazhduar gjithmonë, siç bëmë edhe dje që i mlodhëm pesë institucionet më të rëndësishme në një ditë dhe vazhdojnë debat pa fund, ku kur filluan deputetët që diskutojnë, të pesë drejtuesit atyre institucioneve çan ferrën edhe spatën respektin më minimal për të na dëgjuar. Kështu që t'i lejmë këto lojra edhe të vazhdojmë kështu si kemi vazhduar edhe vitet e tjera dhe ju lutem nëse keni respekt për punën e kontrollit të shtetit, dëgjojni pak ato rekomandime që japin edhe përpiquni të reflektoni sa do pak se është në të mirë të ekonomisë dhe të qytetarëve shqiptarë. Faleminderit. Zoti Mziu, pastaj zonja Koti. Zoti kryetare, dëgjova fjalën tuaj dhe në fakt në fjalën tuaj si dhe reagimin fakt i kësaj mazhorance, jo vetëm i qeverisë, por edhe i opozitës ka një përqendrim ndaj KLSH-s si i vetmi institucion kushtetues i auditimit të jashtëm dhe është e vërtet që jep llogari për para parlamentit, por ndërkohë ne nuk kemi një trup gjykuës që të shohim se çfarë ne duhet t'i japim apo t'i heqim KLSH-s, por duhet shohim se sa korrekt ka qenë me zbatimin e ligjit KLSH-ja dhe natyrisht se sa mazhoranca qeverisë ka qenë koherente për zbatimin e rekomandimeve të bëra nga KLSH dhe nuk e kuptoj kur thua që do të krijojmë një raport të ri dhe një nivel të ri. Ne asnjë lloj raporti të ri dhe nivel të ri nuk krijojmë asnjë lloj institucioni të pavarur siç është KLSH-ja. Raportin e vendos vetëm ligji. Ne mund të bëjmë amendime ligjore edhe me rekomandime që mund vinë nga KLSH-ja apo institucione të tjera, por nuk e kemi asnjë lloj tagri për të krijuar, po themi, raporte të tilla. Ne kemi raporte kushtetuese. Nuk më duket e pavend na del sikur KLSH-ja nuk paska ekzistuar dhe ne kemi shpikur tani në Angli apo budion se ku keni loguar, që tani do të japim një tjetër frimare, një tjetër standard. Më duket pak e pa pranushme, ashtë me të vërë kur futësh, po themi edhe tek rekomandimet që ka bërë, dhe zbatimi tyre nga mazhoranca që ju përfaqësoni, janë në nivele shumë të ulta. Pra, ajo çfarë unë kërkoj, si një institucion i pavarur, të japim dimensionin e nevojshëm, të jap, po themi, llogari për raportin e 2023-shit dhe ndërkohë çështje të tjera të cilët ju keni në mendje apo mazhoranca socialiste nuk besoj që janë pjesë e ditës sotme. Kështu që më duket një shenjë presioni që i bëni KLSH-s normalisht edhe për shkak konstatimeve që ajo ka bërë, kështu që do të dëshironja që si gjithë institucionet e tjera të shpalos raportin e 2023-shit dhe problematikat e krijuara, po themi, nga
kontrolli i ushtruar në atë periud. Faleminderit. Ju e dini që unë jam zëmërgjër është fjalë shumë e madhe, por mund të as tolerant. Faleminderit. Por mbasë zotit Spau e ka zonja Koti, pastaj zonja Gjulameti dhe pastaj zonja Tabaku si mbasë po, rendit. Zotit Kryetar, ju thatë një kjo... Mënyrë konqizët lutëm vetëm. Por nuk do tjetë çështje politike. Cila? Raporti me kontrollin e shtetit, nuk synojmë ndërhyrje politike, synojmë... Të atyre që në si kanë sugjeruar mështetë, si një komision bipartizan. Bukur. Dakord? Pra jo komision partizan. Jo partizan, e po. E thëmë në Shqip, po. Duhet... Po edhe politike, si kur e përmënde, pak, po, s'ka gjë. E kuptova. Faleminderit, faleminderit. Ma lecove shumë punën. Faleminderit për një kuptimin. Hajde një shikoni një ditë vetme, komisionin e timor për koncesionet të shëndetësi që të kuptoni drejt qëndrimin e majorancës ndaj kontrollit të shtetit. Me çfarë papërgjegjësie sillen ndaj tyre, me çfarë përbuzje, me çfarë mungese profesionalizmi sillen ndaj dëshmitarëve që vinë nga kontrolli i shtetit për një punë shumë të mirë që ka bërë. Dhe këtu do të kuptosh pastaj që gjithë këto që ngrem ne për bipartizanizëm, për mungesë të politikës në raportet me kontrollin e lartë shtetit, për forcimin e komponentes profesionale edhe bashkëpunimit njëri me tjetrin, bashkëpunimit institucional, janë, më falë për shprejen që e thot në njerë populli, logje gavaje. Ere zonja Koti, pastaj zonja Gjulameti dhe zonja Tabaku, mënyrë sa më konqize, mënyrë që të fillojmë thelbin e asaj për cilin jemi mbledhur. Edhe unë kam për procedurë në lidhje me nën komisionin që propozohet të ngrihet për financat publike. Vërtet e kemi mirëpritur, e kemi mbështetur, por sipas rregullore së Kuvendit të Shqipërisë dhe me dakordsinë e grupit opozitar, duke njoftuar dhe kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ne gjykojmë që përsëri përmbajemi qëndrimit tonë që nën komisioni duhet të drejtohet nga Partia Demokratike, nga ne si opozitë, dhe ndoshta është momenti që të ulemi përsëri për të diskutuar për drejtimin e tij në mënyrë që të mos e kemi një nën komision me dy bashkëkryetar. Sepse ky ka qenë dhe propozimi fillestar i financuesve të saj të NDI-t. Ky ka qenë diskutimi jonë që i kemi qëndruar që në fillim që ky komision duhet të jetë i drejtuar nga opozita për të qenë sa më real, sa më transparent në lidhje me institucionin e KLSH-s dhe për të mos abuzuar në të pjesën politike. Është një nën komision teknik dhe ne kemi dhënë dakordsinë për ta ngritur. Kështu që zyrtarisht në emër të Partisë Demokratike, të opozitës dhe të nën dhe të komisionit të ekonomisë, ne i qëndrojmë vendimit tonë që nën komisionit të drejtohet nga Partia Demokratike. Zonja Gjulameti. Faleminderit kryetar, sinqerisht nuk arrit dot ta kuptoj përse çdo herë që nisim një mbledhje, fillojmë me retorikën politike, me opinione, me paragjykime, me qasje, me dëshira, me ëndra,
apo të lutem, apo me emocione të cilat nuk i shkojnë askujt, që është pjesë e këtij komisioni, apo e çdo komisioni tjetër. Ne mund puthemi, mund përqafohemi, por në momentin që ndizet ky mikrofoni, do duhet që të kemi përgjegjësi për fjalët që nxjerrim, ndërkohë në anën tjetër e kam kritik ndaj jush, kryetar. Nuk mundemi kurse si të vijojmë që kur merret fjala janë 5 nga opozita dhe nga majoranca kur t'i vi rradha. Do duhet jeni pakës më i balancuar. Është një andej dhe një këtej. Ndërkohë në anën tjetër kemi një rendite të miratuar. Jemi pika e rendit të ditës është kontrolli lart i shtetit. Në respektin e atyre që kemi thirrur për të raportuar për veprimtërinë e punës së kontrollit të lartë shtetit. Në respekt edhe të gjithë që të përfaqësuesit të KLSH-s kryetarit, të përfaqësuesve të drejtorive të ndryshme që janë këtu, por edhe të punës që kanë bërë ata, apo edhe punës apo angazhimit apo kontributit që kanë bërë kolegët e këtij komisioni me pyetje për të sqaruar, për patur më të qartë si ka funksionuar kontrolli i lartë i shtetit dhe sa në përputhje është veprimtaria e tyre me rekomandimet, ne duhet të fillojmë automatikisht me prezantimin, më pas me pyetje përgjigje apo çdo element tjetër. Qëndrimet tona, pjesa e retorikës politike, por edhe element që lidhen me veprimtarinë duhet të jetë në moment të dytë. Dhe ajo gjë që nuk arrit dot që ta kuptoj është si mundet që kemi veprimtaria e kontrollit lart shtetit dhe debati është nën komisioni për kontrollin e lart shtetit. Është një pikë e dytë. Nuk i takon këtij komisioni. I takon seancës plenare. Përse duam sjellim debatin e seancës, ta sjellim këtu kur duhet diskutojmë veprimtarinë? Do t'ju lutesha edhe një herë, të rikthehemi në normalitet, të japim fjalën, të bëjnë prezantimin dhe të vijojmë me fazën e dytë pyetje përgjigje, sepse realisht për këtë lloj për herë të parë, ndaj dhe shajo pjesa e qasjes, për herë të parë, për këtë punë kaq voluminoze që kanë bërë dhe tashmë prej afërsisht 2 javëve, pak a shumë, do duhet që të diskutojmë me gjëra konkrete. Për çfarë na shërben të gjithëve për të kuptuar se si taksat e qytetarëve shqiptar janë mirë menaxhuar nga gjithë institucionet përgjegjëse. Pra janë shpenzuar me efektivitet dhe me eficiencë. Kështu që besoj që duhet ka shumë të tepër rëndësi se si janë ka ndodhur apo si është zhvilluar veprimtaria, se sa çështje debate politike që mund të kemi në një moment të dytë. Faleminderit. Zoja Gjulamedi, më duhet të fike pak mikrofonin. Fike pak mikrofonin të rrëmë. Së të kam dhe në fjallën. Nuk është një këtej një andej, por është cili do që ngre dorën për të bërë pyetje, komente, sugjerime, jam i detyruar ta respektoj. Dhe nuk ka një radhë këtej dhe andej dhe nuk ka një procedurë një këtej andej. Ndaj dhe i dhash mundësin, pavarësisht se si e shfrytëzojnë kolegët deputet, por fjala për zonjën Tabaku, pastaj është fjala për ju, zoti Gjini.